propagandës. Mendoj që kjo është e vetmja gjë që do ngjitet për protestu në këto ditë që do vinë. Pra ideja që rezistenca dhe ajo që kërkon Rama çfarë është? Mos ketë asnjë kritik. Hajde ne tash të bëj. Dini gjithë televizion me mua, por çafoni me mua dhe harroni mos ndoni oponencën. Mblini mua që të ti trajtoj si duhet. Bien sa i prek. Do të çojë të bani. Ima bani pa kreni televizion. Dyra sot. Do të thonë i shpon ka, i shpon për dinamitë të bien vetë janë. Dhe të pakollon. Dhe të zilën dhe shkafen, në bonë se së duon më shkafen. Unë fasilmo e le zotë të kërë. Më nejë, i lutem, asë kush më afrë kohë në objekt. I lutem. Kjo është një e fundit. Oui, c'est vrai. Chaque crise, c'est aussi une opportunité. Parce que rien ne disait, je crois qu'il a raison. Çdo krizë është edhe një mundësi. Edhe pse është vështirë për familjet në fillim, reagimi që të jepet një shpresë re është më i mirë. Te troku nu e po. Ka qenë shumë e vështirë për neve. Parce que il y a eu tout d'un coup un millier sans abri. Sepse ka pas me mira pa banim, mira persona pa banim. Po jemi munduar me hotele ti fuzin personat. Në për strukturat që mund të banojnë personat përkësisht? Avec le pas de touristes, les hôtels, merci. C'est le fort, bon. Je vais faire une autre petite. Hein?